Loj. Dhe kam dashur të përballem me më të fortin. Dhe po pra është loj. Është një loj që ku ka një gar. Dhe kjo nuk është një kamp ku mblidhen të dashuruarit dhe dalin pot dhe shokët të dalin pot. E meriton në podin, e meriton njerëzit që janë më të fortët. Ta kanë thënë dy. Do unë mendoj që përveç me e më e fortë se tjerët është kjo. Pik muhabeti më vlla, çka ka këtu? Të foton bash do e bëni në fund, po se besoj. Do e bëni fotomontazh te Axhushi Vlor. Dgjoj. Po jam rregull ti e din më mirë. Atë po zgjodhi publiku me qenë ti me këtë e meritoni vlla, se publiku zgjodh. Ja këdo, kush do? Jo për këtë zgjodh në ditë. Ora, do të thonë se po mkrazë njëri, ora njëri, edhe një herë unë zgjem podin dhe prej podit dal te kush është tjetri gjithme. Po meritoni, kam bërë i kam thënë kush ka qenë fjala tjetër në vllo. Unë të kam thënë dy herë kush. Publiku ka mundë asgjë. Me Romeon, meritoni me Julin, Juli me Edi, Edi me mua, unë me Romeon. Çfarë të kam thënë? Domthonë kryqëzimet janë të shumta. Juli të kam thënë. Publiku në dorë, jeni të u përqendruar te vetja. Sepse jeni megalomanë, ka që shkëtë. Ju jeni të gjenë një tjetër në Allah. Edhe kjo pak që ditë. Qilo, Robin, kur të dalë, do kuptosh pak më shumë. Jo, unë e kuptoj fix. Jo, do kuptosh pak më shumë. Juli ta kanë thënë dyherë, ke bërgabim. Jo, do kuptosh pak më shumë. Do kuptosh pak më shumë. Sigur ta dija këtë situatë këtu. Juli, ke bërgabim. Jo, ti do kuptosh pak më shumë dhe do i bish pishmanit. Do i bish pishmanit dhe do më shkruash i pari ti. Ti, po mos më shkruaj pastaj, kam pas gabim. Mos më shkruaj. Po re, do të shkruaj, do ta kuptoj. Jo, jo, mos më shkruaj që kam pas, mos më shkruaj, ndosht kam qenë gabim. Ajo hot. Mos e bëj këtë. Ajo hot. Dgjoj. Ka fytyrën ajo tani. Dgjoj, dgjoj. Ajo hot kur unë të them ke ka. Po mirë, më dgjoj pak, më dgjoj pak. Po është thjesht, është thjesht. Unë dash të përgjigj. Romeo, a që gjendni në një tjetër në finalë. Jo, nuk e di më çfarë i them unë përgabim. Apo shumë kënaqur. Dgjoj pak. Unë e dash përgjigjen më të saktë se s'ka ku shkon. Thellësisht për një lojë si Big Brotheri. Që unë nuk e shoh si një grop shokësh, dhe si një shtrat shikësh. Një sekond, një sekond. Të dali kush e meriton, as kam i natë fare. Unë me meritonin, atje të armoni që. Unë me meritonin, e kam shumë më kollaj me e thonë, sepse sa ja more i gara ati djalit. Një betej dhe. Dhe ja marë prapë, që ta tishti, ja marë prapë. Jo, se merë prapë. Unë, mendoj unë morë. Mendoj që ta. Unë jam morë ai gar dhe jam marr prap. Ati e kam pyetur. Një gar ka në një moment të caktuar, a mund të argumentoj që u lodhen dy nominu të më votu se kalova 1 milion në lutem. Nuk kam unë isha shumë okay, po nuk është mendoj jam marr prap. Po mendoj që ta marr prap. Unë mendoj që jam marr gjithë, unë kështu për këtë punë. Po është i nëse mendoj që diku. Tani edhe një herë. Është normale që një lojtar pse ti s'mendon që jam marr gjithë këtu? Si? Ti s'mendon? Sigurisht që i pa. Atë që ke soi sinë dy pra. Po ti po nuk e them. Çike nuk e them, u dy ta marr, nuk e them. Un besoj. Po besoj pra mendimi im. Jo mendoj. Un besoj sepse prit, sepse un kam besim në vetë. Kam dhe një fakt tjetër që para 3 ditëve i morë i gar. Shumë mirë. I ku kjo. Shumë mirë, po mund të ndryshuar gjë. Mund të ndryshuar orë njëri edhe një herë. Un po them, e argumentova, kalova i gar me zotrin këtu. Dhe po të zgjidhja këtë do ishte sigurisht zgjidhja një gjë që unë e kam kalu dhe e kam marrë. Po jo, mua më sum zgjidh se mua sum ke dash, mua ke pas kundërshtar. Po jo, mos ka gjë, unë nuk e shoh.